Jemi rikthyer sërish në studio, do flasim për akuzat për Sali Berishën, jam marrë për Maltezin, cilët tashmë janë publike nga SPAK, e cila me anë njoftimi ka bërë publik të gjithë akuzat dhe gjithë episodet. Dhe për folur, për këtë dosje kam garancit, kem dy avokat, dy nga avokat më të mirë penalistë në Shqipëri dhe jo vetëm, kam avokatin Kujtim Sakën, avokat Mimgjes, dhe avokatin Edmond Petraj, avokat Petra Mimgjes. Faleminderit që u bashkuat të dy në Euronews. Atëherë, po e nisë me avokat Sakërin. Avokat Sakërin, besoj, ja u shpërndave dhe ju dhe avokatit Petraj njoftinë në SPAK dhe të dy e keni konsultuar dhe po e konsultuar tashmë. Çfarë mund thoni avokat Sakërin nga ky njoftim? Atëherë, ky njoftim ishte zyrtar, po tashmë ajo u bë publik që dije, pra, që dije në pasdite, akuza që ishte ndërtuar ngritur ndaj zotit Berisha, ndaj zotit Janavë Maltezi dhe ndërtusit, pra zotit Bekteshi. Tu që kjo ishte konfirmimi zyrtar, por jo se ishte i panjohur për ne. Gjithsesi, nëse më lejoni, unë edhe për të leqikusin, duke që që njohë dosje dhe parashtyje pune e tjera, mundet të sila në vëmëndje disa fragmente ose disa momente të kësaj çështje të cilat ndoshta janë edhe të rëndësishme për publikun. Patjetër. Atëherë, kjo çështje, kjo dosje nuk është vetëm e zotit Janavë Maltezi, zoti Janavë Maltezi është nip i familjes Begea dhe kjo sipërfaqe toke është pesë familjeve të vjetra tiranëse, nacionaliste tjera që kanë patur pronën pikërisht aty ku janë ndërtuar sot dhe për cilën ata po tashmë janë në hetim. Kalvari kësa i toke ka njësë rashtu si zikë pronare dhe vitin 1994 pas më në atinit të ligjit për këtimin e konvestimit të pronave, ka vazhduar me disa vendimet të tira e këtimit të pronave, duke njohur një pjesë dhe duke mose njohur një pjesë, nëse mose kësirë fizikisht i pjesë, por duke njohur edhe përshkak se të aty nuk mund të akteni përshkak se ishtin të ndërtuara objekte të ndryshme tek kompleksi partizani, pra ka patu një kalvare, një shtrije me kohë gjithë këtë proces. Duke përfunduar dhe me vendime gjykatas, por është për të teksuar fakti që gjithë kjo procedurë për privatizimi ka njësu në vitjet 2000, kërë kërëministrë ka qenë vetë zoti Fatos Nano dhe minister i mbrojtjes për të cilën ajo ishte në jurisdiksion ose në vazhdi, ishte zoti Paveli Majko. Dhe këtu ka njësu një gjithë procedurat e para për privatizimin e kësaj si përfaqe toke, e kësire objekteve, dhe se ishte njohur toka, por nuk ishte kësire fizikisht, dhe se ishtin objektet të ndërtuara. Dhe kështu që ka vazhduar, dhe këto familje sot ka shkuar plot 87 bashkë pronarë. Dhe këta kam patur të prokuruar, me këtë ka qenë në zotë Janavë Maltezi dhe disa të tjetë të pasave strashgjimtarë të kësire familjeve. Dhe këtu ka vazhduar. Ka patur e pasere vendime gjypatash, për të aksyre fizikisht edhe duke patu parasysh edhe objektet dhe ka si përfundim është kryer edhe raporti mund të themi nga pikpame e vlerësimit të pasurive dhe këto ishin objektet të cilat nuk kreni më asë një funksion për kompleksi partizani dhe natyrisht ashtu si që dhe të gjithë unë vina familje pronarës e vrisi funksionon kjo dhe e kam përfituar tani se qëfar e lirë si e lirë staku zotin Berisha, apo tjetër me tjetërin, këto janë për mua si njokë, si e kësaj dosje, e thënë që përdesh që është një qështje urejtje ndaj pronari të lisho, dhe se këtu, pakejtisht, në të vëndë, vazhdojnë urejtje ndaj pronari. Dhe une e përvoj vetë të, edhe sot, qëpë nga qeveria, që qëpë nga qeveria Diramës, që ishtë një qeveri kriminale me taj përket pronarve, mua për më vjetë prona dhe Karamasta, dhe për ajo për ligarve, dhe asë kushtu kletë nuk vjetu s'ka për vetën time, për e bëj publike për pas, u ka vjetu sot nuk e dini ju që është transformuar shkollë marinës të Vlorë, që shkollë marinës të Vlorë është transformuar dhe po meret nga njështë e të fatër kërë e ministrit Rama dhe do betër e sot turistik, pra dhe ajo ka qenë objekte shtetrore, ka qenë objekte të shqiturit, një tokë e shqiturit italiave vite 20, mos arrojnë parku autobusve të rrëve kavajës, ishe një tokë e shqiturit italiave dhe u falsifikua dhe u ndërtuam palatet në të Tiranës. Pra, të gjitha tokat që janë vjedhur nga mafia e ndërtimit, sepse këtu problemi është mafia e ndërtimit, ka bërë këtdin. Kur merë tokën pronari i nishëm, pronari nishëm, të gjithë të asrin, sepse pronari duhet të kaluar një kujzicion, qëfti nga staku, qëfti nga gjukata. Dhe që është ajo që
Avokat Sakën, shumë faleminderit për zbërthimin e këtij rasti. Por avokat Petraj e pashë kishin dy kundërshtime me avokat Sakën, por tani duhet ndalen pak te roli i Berishës në dosje. Çfarë ka bërë Berisha nga ana thuhet në dosje, por e citoj edhe një herë. Po, Sali Berisha, cilësinë e tij si kryeministër, janë kryer veprime konkrete dhe aktive me miratime ligjesh apo aktesh në ligjore me qëllim për shtatin e tyre sipas nevojave që paraqiteshin për 5 familje një orë pronari, ku përfitues ishte dhe bashorti i vajzës së tij, janë kryer veprime aktive për kontrole administrative me qëllim ushtrime presionit në favor të bashortit të vajzës së tij, janë kryer veprime aktive vendosur në dispozicion të shtesë Jamarbër Maltezi, të strukturave të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit privatizimit pronë shtetërore. Pra këto janë akuzat për Sali Berishën. Avokat Petraj. Shikom, përveç akuzës së Sali Berishës, unë mendoj që kjo gjë do parë në themel e gjithë situata. Unë ashtu si dhe kujtimi kam pasur një rast tjetër që i cili ka të bëj me këto prona të cilat të ndërsohen apo futen në privatizim. Kam pasur një rast shumë të tejtë gjatur me privatizimin e banetave të tre pallatet e uthërakëve të aviacionit që janë këtu tek afër tek Shalldaret. Ndjesi ndërpres, Euronews ka siguruar vendimin e plot, kolegu Eni Ferati ka siguruar atë, është 200 faqe vendim, cilë do duhet pa kohë për të parë dhe për kuptuar të gjithë dinamikën dhe të çfarë thuhet ndoshta. Janë 200 faqe në vendim. Shiko, ka i dalin ato, normalisht të shpjellohet të rastit gjitha pëse ka shumë kohë gjeto. Tani të shpjegoj rastin. Ideja është kjo, kur ka filluar master plani i Tiranës, nëse do me lijosht të shqyrtoj pak me themel, dhe deri sa të vite rasti ku... Oke, për gjitha avokat, se kohën e kemi kufizuar dhe nuk dua t'ju lë pa pyetë, kështu që e bëm një përmbledhje shkurtër dhe ju. Shkurtër, atëre. Atere, kur është bërë master plani Tiranës nga arkitektët italian që do bëjë master plani i madhë, në qeverinë e Zogut janë shfuqizuar gjitha të prona dhe është hedhur master plani dhe shumë prona të cilat po ndërtohej brenda unazës së vjetër ekzistuese që kemi, është me fjalë të gjitha pronat të brenda saj janë blerë prej qeverisë italiane dhe quheshin asete të qeverisë italiane. Jashtë vijës së të unazës, që ka qenë vje verdhë, kjo unaza e sot me gjithë shikoni juve, ka qenë pjesë e pronë e italiane, është me thellë situata, ka të bëj me një VKM, o të 2007-ës, o të 2008-ës, që ka ndodhur dhe ku deli përfshirë Berisha. Atere, në këtë privatizim, më dollën në proces personat të cilët nuk ishin lidhje me procesin, ose në jemi pronarë. Ndërko, që në rastin e dëmshpërblimeve të luftës më prapa dhe tjera, po të qoj dheri në fund, shpejt e shpejt, e vetë doli që kjo pron ishe blen nga Italia dhe ishe pjese dëmshpërblimeve të luftës të cilët u klasifikua me qeverin atërshme të Enver Hoxhës. Kjo është... Po, avokat? Ja, të mbaroj, kujtit të lutëm, se e kam në dorë, jo më larkë të VKM, e cila ka filluar të kalojnë të gjitha privatizime, se kjo është një skenari politikës shqiptare, i vjedhje së pronave, kjo është një skenari tërë. Nuk është vetëm Berisha. Berisha është pjesa që ka firmosur VKM-ën, por grupi punës i cili ka përgatitur VKM-ën, që ja ka sjellë për privatizim të gjitha subjekteve që janë shumë, mos gabojmë, do t'jenë një 3.000 persona në gjithë Shqipërinë, me fjalë, është grupi punës aji cili duhet arrestuar. Kompleksi Partizani është vetëm një pjesë e kësaja, e cila pronarët, të cilët pretendojnë sot, mendoj që kam pasur problematika me kallëzime penale për falsifikime, të tjera, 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 pra janë çështje themeli që janë gjykuar, por ajo që sot, me fjalë që po flasim për Berishën, me fjalë për Berishën është sepse Berisha është firmëtari i kësaj VKM-e që ka filluar privatizimi. Këtu jemi ne. Kjo është situata e kësaj. E kuptoj. Avokat Sakën, po, pashë ndërhyrje, po, që do një ndërhyrje? Atëherë, jo, kisha ndërhyrje në për të vazhduar për la miku im, avokati, nëse bëhet një VKM,
dhe tek ajo BKM-ja fitojnë gjithë shqiptarët dhe ndërmjet këtyre shqiptarëve përfiton edhe një njeriu i dikujt që është afër pushtetit, atëherë kjo nuk besoj se bësh rrezi. Se ne jetojmë të gjithë këtu dhe normalisht të gjithë do përfitojmë. Nëse ose bën 1751, atëherë e përfituan të gjithë shqiptarët, nuk ishte më rëndësi përfituan dhe ata që njerëzit aty që votuan në kuvend. Tani do të sqarojmë diçka tjetër. Kujtim problemi Zoti i thimi, problemi që ndonë këtu, unë nuk me përqenë sirë qasja që kanë avokatët, në tërsi këto dy ditë, në për media, ndaj pronarit të listo. Rështë sirë e inkuizitore, sepse ka kanë urejtje për pronarit që marim pronat, dhe ma kjo më shqetëson. Nuk më shqetëson fakti i një personi që është që për të ramabë Maltezi. Tani, ja, Gabo Maltezi është një nga 80. E kuptoj, por avokat Zakari, ndjes, kam një pyetje, kam një pyetje. Kam vetëm një pyetje të përdet. Ju jeni vetë pronar, avokat Petre është pronar, jeni marrë me shumë pronar në çështjet tuaja. Tani, sa pronar njihni ju që nuk ka marrë pronat? Shumë. Jo, një sekundë. Ka shumë. Atëherë, pak më parë kisha Rez Priftin, i cili me batutë edhe me mënyrën e tij drejt për drejt të thonin gjërave, tha, ore, shumë funksionon në Shqipëri, por nuk patë, ai mori pronën se ishte dhëndri i Berishës. Të tjerët nuk i marrin dot. A funksionon kështu në Shqipëri, avokat? Ku është godi për kjo historia, thimi të lutem. Po. Shiko ku është goditur kjo historia. Kjo historia është goditur sepse këta ish pronar, në përgjithësi, nuk po flas për këtë rast specifik, po flas për atë VKM. Këta ish pronar më përpara thonin letra sigurisht ishin pronar të tokës, ndërkohë që këto ishin prona qeveritare dhe në asete të dëshpërblimit të luftës qeverisë italiane pas luftës. Kjo ka lidhje me VKM. Ata që njifën si trashëgimtar, sot janë paguar dhe janë paguar nga qeveria e fashos, nga qeveria italiane që ishte në Shqipëri në kohën që erdi dhe e pushtoj. Që që janë blera ato prona nga qeveria italiane dhe janë dhënë, janë kanë dalë mandatet. Dhe unë i gjitha këto, të gjitha këto mandatet, kështu gjithse si, në fjalë, ideja është kjo. Që janë fatën, ose një së prosimin, ju më njësë i ma familje dhe gjera, familje dhe këtështi, familje dhe gami, të pres familje dhe të gjitha. Jo, më shumë mërme, edhe një, të lutëm, ne flasim që VKM-ja e 2007-ës e dalë film pas ligjit e legalizimeve, është nga më katastrofike dhe ka dalë qëllimisht më vë. Sa për t'jeni? Ja ta se mu, që unë edhe ti pronën që kemi neve. Unë të lutëm kujtim, gjëllaj, më lese jemi në mbi vendoske. Po të lutëm të mbaroj e burë. Unë edhe ti që kemi pronat e të parve tanë, neve që jemi që na njefë gjithë për njaja, që kemi pronat e x vënd, neve nuk i marim do të vë, po da kesh pronë të dhe nuk e merë do. Ky është problemi. Po avokat Zakrini, po. Avokat, e di pse po të më dëpesh avokat, nuk është ama mund të ashtë pak më parë. Fakti që unë jam, vinda ta njëve që kam prona, të shtrira, me si të ligje dhe nuk i marrë do, se ligji ka dhe prua, shka dhe vete ishte ligje dhe tjera kriminale që amë bëndë me prona, sepse në saro, sepse ne flasim për vëkëmën e 2007 që dikur ka përfituar 10.000 apo 5.000 pronarë. Se ne kemi ligjë në rësime strategjike dhe të kërrafa dhe që janë ligjë kriminale. E kërduhe, pa avokat sa në vetë, një sekundë, avokat Cakar, ju për e thoni, pra ju për konfirmoni vetë, që unë kam prona pa fundë, sepse vini nga një familje shumë nderuar, dhe një nga familje më të njohura në qakun e fjerit, por ju nuk po i merë një pronat, nuk po i merë një dot pra, këtë po thot avokat Petra, këtë po them dhe unë. Ndërko, zë familje, këto 5 familje në fjallë, ndoshtë duke shfryzuar influencën e zonë Maltezi, e kanë marë. Zëtë të samar gjithë, do të kuptem diçka. Unë tash, vina ka vine pronari, stokat e mija ndaj me ligjë 7.21 që nuk është bërë. A po që ka qënë truo në qytetin e Fierit dhe ku do, unë kam katër mundësin t'i marë. Edhe me ligjën e privatizimeve, i ka marë sepse më zdo mundësia. Tani, usë mund t'i marë do 100%.
Por, në ato që kanë qënë vrenda të stacionora në lisë, unë i kam përfituar. Okay. Por, fakti që nuk ka marrë dikush tjetër, se për të kanë kronë e tila. Dhe që për, mund dhe të ndërtuar për talate për gjera, nuk do të që ai tjetëri zdo të amari. Pra, do të bëjnë darje në tu. Dhe të kjo është problematika e shqiptarë dhe sot. Dikush të atë mundësin. Po, të stanë mundësin, mund të të ripakë. Po. A kuptoj, avokat Petre, po. Shikom, mund të tregoj hartën fizike të Tiranës, të cilat kanë qenë pronë qeverisë italiane, që janë dëmsh për blyer që ka qenë master plani. Fusha aviacionit është pronë qeverisë italiane, ka qenë pronë shtetërore dhe nuk ka pasur pronar, është dëmsh për blyer pronari. Fusha aviacionit, ish parku autobusave që e zuri dhe ish parku i mallrave që e zuri kujtimi. Pra, çfarë është jashtë UNAZ-s, e cila nuk ka qenë Tirana e zhvilluar në atë kohë, deri në kufijtë e Urës Beshirit e tjera, kanë qenë pjesë e pronës së, sepse qeveria shqiptare e Zogut, atëherë, nuk kishte lek të jepte italianve, që bën master planin e të tjetë do fillonin zhvillimin e Tiranës e tjera, dhe u ka dhënë në këmbim toka, ku kishte pronar, u ka dhënë dhe të garantoj fusha aviacionit, parku autobuzave, parku i madhrave, te spitalet, zona e uzinës e në verë, e gjitha qash jashtë Tiranës, të garantoj janë me letra të falsifikuara dhe janë marrë nga mafia e pronave ashtu si shta kujtimi. Këtë ta garantoj këtë. Okay. Është një mafia e vërtet 33 vjeçare. Okay. Me fjalë, neve që ndeshim, unë jam ndeshur me një rast të tillë, ju thash, me tre pallatet e aviacionit, ju është bërë privatizimi në 2018-2019 nga enti banesave, u fillua me ndërmarrjen komunale. Janë ndruar 7 avokat, 2 avokat ditën rrugës. E kuptoj, avokat, sepse jemi në limite dhe kam një pyetje ligjore dhe të dua shkurtimisht nga një përgjigje nga ju. Avokat Sakani, caktimi masës dhe dhurim paraqitje për Sali Berishën është i rregullt apo jo? Në bazë të nënë 73 të kushtetutës, jo. Unë e kam thënë edhe që dje, nuk për mua duhet të kishte kaluar në kuvend, në parlament e tjera. Gjithsesi, unë nuk kam, e kam thënë dhe tek ju dhe kudo, që nuk kam asnjë prishmëri tek një prokurori të prokuror të paaftë, dhe mbi të gjitha me një gjyqtare si Rena Gjoka që është tërësisht e paaftë, është tërësisht e paaftë, që mund të firmosi se të kësha bëjtimi. Ta blidhet gjyqtari në pasdite, shko prokurori në zyren e gjyqtarit, i thot na më firmos mua i qik të të do bëjtë arestime. E kuptoni që ati të prokurori e shko, kjo është prokurori ma kjo zhe, është prokurori që dhe aranisë nga do të apishtë e dili. E kuptoni ku janë shqiptarë sot apo se kuptoni, janë bushu bugjet dhe të pa fajshu më zotri. Nga nga kjo prokurori kuzitore. Po vrej bugën dhe të pa fajshu me këto skena ti, mafiozve të prokurorëve dhe të gjyqtarëve që mali vendime në natë në mëngjes të avokatit. Kjo është prokurori e sot. Kjo të shqetër njërë avokatin aty se të kjede tamë, po vrej në kuzitore me këtë dhe prokurorëve në skarej. Ta në skarej nuk e prokuror. Ta në skarej nuk e gjyqtarë. Ja në skarej. Dhe ta skarej nuk ka në bërë sot për e gjyqtore në rastet të tila i kuzitore. Vetëm në Bielorusi, në Bielorusi dhe vëndet e bastunit të rëtik ndodhin të. Pra ndaj dhe nga në fund të mata, e rrasë e inkuzicionit, ja pista nuk ka prokurorit, ja pista nuk ka inkuzicionit, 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 ja pista edhe njerë, unë për tani po ju them vetëm një gjë, me fjallë e cila, me fjallë pa përmbyllë këtë pjesë. Po në 30 sekunda se... është më e thellë situata se kajtë, më dëgjoni vetëm kajtë. Ajo VKM është bazuar diku, që ka dalë dhe është deli përfshirë dhe ishë kryeministri. Tani, grupi i punës, unë e them prapë, grupi i punës, i cili ka pregatitur këtë VKM, duhet ishin aty dhe jo Berisha. E kuptoj. Dhe kjo është... E kuptoj. Avokat Petra, shumë faleminderit. Avokat Sakne, shumë faleminderit. Dyve kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Ju uroj një të ditë së mundbar, patyshim është tema kryesore e ditës do jetë kjo edhe në ditën vijim.
Ndërkohë, shkojmë ndërprerje publicitare, do rikthehemi sërish me dosjen 200 faqe.